Kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta mohoi se është thirrur në SPAK së fundmi, ndërsa tha se është i gatshëm të përgjigjet çdo thirrje nga organi i akuzës. Këto janë lajme tërësisht banale. Pse janë banale? Sepse janë gjitha pas një përmbajtje, pas një materie, janë tema shumë të lodhura. Kam qenë edhe si person dinie për gjithçka tjetër që më kanë thirrur, do shkoj kudo që të më thrasin. Hetimet ndaj aleatit të tij Sali Berisha i konsideroi tërësisht politike dhe SPAK-un si institucion që përdoret nga kryeministri Rama. Shpreh edhe një tjetër keqardhjen për këtë rrëshqitje e cila nuk është e papritur të sa shtu quajtur së drejtësit të re, e cila del anashkalon parlamentin, e cila del mbi kushtetutën, e cila del mbi konventën europiane të drejtave të njeriut, dhe natyrisht që ne dim shumë mirë se ajo është një akt akuzë që në ratë bashk është bërë në Kongresin e Partisë Socialiste. Thotë se është në një linjë me qëndrimet e grupit Berisha Bardhi, sa i takon opozitarizmit. Ne do të jemi në bashkëpunim, në koordinim me Partinë Demokratike dhe me gjithë faktorët e tjerë që duan një opozit të fortë në shërbim të demokracisë. Mungesa disa ditore e Metës la vend për interpretime, ndërsa i tha se ishte jashtë vendit për arsye shëndetësore.